Tenga kuzhina në erit, sot kam vendosur se përgatit bukë shumë të shishme edhe të lejta në përgatitje. Krejt që kena nevojitën janë 600 gram mil, 200 ml me qumësht të ngrohtë, 200 ml me ujë të ngrohtë, një lugë të mesme me sheqer, një lugë të mesme me kreps edhe dy lugë të gjelës me moja të bukës. Bismillah, shkojna me përgatitjen. Morëm mojën e bukës, kripën, sheqerin, ujin e ngrohtë, pra 200 ml, mandej qumshtin, përzina spore e brumin me burë. Me lumë fale, ma ndeje ndjeshim si gjithmonë me burë. Brumi përzihet mirë e mirë, kështu me lugë. E kemi përzi brumin, tashti morën pak mil, hedhim bi ros, e qesim brumin, edhe e gjeshim me duar. Ngjeshet brumi, pra mirë e mirë me duar, një brum i but, si që përshifni, jo me qenë fort. Tash e morim prap enën, e morim tash pak vaj, edhe i lyna durt me vaj. Prap e ndjeshim shtë pak brumin me dorë. Edhe e qesim në enë. Tash e mbulojna enën me folje. E mbulojna tash brumin pra me folje. Edhe e lëm të dyfishohet për 1 orë, pra brumi.
pra brumin të të fishohet për një orë. Pas 45 minutave, brumi është dyfishuar, e shefni. Tashti e morim pak mijëm edhe qesim prap mbi dhe rosen e kuzhines. E ngjeshim me dorë, mirë e mirë. Prap hedhim edhe pak mirë. Pash e morim letër për pjekje. E qesim prap pak mirë. Edhe qesim brumin. E ngjeshim bukën. Formën, sikur që për shefni parë, jo rëmbullake, ma gjatë. Furën, e lëshojnë anë nëzë, në temperaturë 220 gradë. E shtrina pra, sa është letra e gjonë, shto, letra për pjekje. Basi e kemi shtrita bukën si që për shefni për së gjote, jo krejtë rëmbullak, pashë mërëm një picit, ose salvete postërt, edhe e mbulojna edhe për 15 minuta që ndrej e mbulu me buka. Pas 15 minutave e largujna edhe salveten, buka ka pushu, namën tjetër e morën, ashti tepsin, ku dhe e qesim bukën. Me tepsi, me litër për pjekje. Namën tjetër e morën tash një thik edhe ju dheri në fondve që e bojnë akshtu vijat bukës për mi. Pasi ja kemi bo vijat bukës, vetëm njërë në omë, si që përshifni, e morëm 2-3 lukë gjelës me hupla të hullë për ndryshe ojkë, shlakza në këtu në Gjermani, edhe e lymë bukën për mi. Furra është nxehur, se të lyna pra për mi, me njëherë fusëm të pësim në furë. Dhe bukën e kemi ly në gjitha ondë për mi, me njerë fusim pra tepsin në furë në zemër.
Buka duket. Kështu e kemi hek edhe bukën prej furrës, pra e kemi pjek në temperaturë 220 gradë për 20 minuta. E shifni si për funi, ashtu edhe për mi, është pjek shumë mirë, edhe pse është ende e nxehtë. Ju që keni qef me hongër të nxehtë, si unë tashti, merrni pak lëng me speca edhe nisja një bismillah, tjetër gjotë tybe nuk na vynë. Ju që keni qef me hangur ma ftaft, pra embulloni me një salvete pasërt edhe ju bëft mirë e ju lumë shindur juve që e provoni. Ju përshëndes për zemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqim të recetat të mija, deri në recetën e radhës. Nga kuzhina Neri t'i them, miru pofshim.